rikthyem përsëri në bisedë me deputeten e qarkut të Shkodrës, Mariana Koceku. Shumë kënaqësi që e kemi sot në studio. Mariana, është një presion, a ndje një presion për qenë model për vajzat e reja? Dhe në brenda kësaj pyetje do doja të dija dhe atë vështirësinë që ne nuk e shohim në kamera, nuk e shohim në atë që ti përcjell, por është e brendshme. Ma shumë se presion, do thoja që është një sens shumë i fort përgjegjësie, sepse të qenit në një post publik drejt për drejt je një role model, qoftë për mirë ose jo për mirë, sidomos për brezin e ri. Në kohë nuk besoj që politika ka servir modelet më të mira të mundshme për rinin apo për shoqërinë në tërësi, po ashtu edhe media, sepse është fokusu ma shumë ti në komercializm, se sa në të sjellunit një esencë ose një formë edukative dhe kulturore për njerëzit, por menoja shumë rëndësishme që sidomos për rinin, për adoleshentat ku fillon formimi një karakteri ma të qenësishëm, është rëndësishme për me kenë sa e vërtet. Edhe për mua është shumë rëndësishme që pikës parit rinia ta kuptojnë si që kam kuptu edhe une, që është forcë e pa diskutueshme leximi, investimi, kultura, ato nuk mundet me t'i marrë askush. Ndërsa veshjet, materializmin dhe çdo gjë tjetër mundet me të ikë dhe me të marrë shumë lehtë. Ndërsa dia, networku, unë qysh e vogël i kam dhënë shumë rëndësi të qenit aktive me organizata jo fitimprurëse, për me njohë sa ma shumë njerëz dhe për me eduku vetin. Vetë edukimi është shumë i rëndësishëm, sidomos në kohët e sotit ku po kalojmë ka shumë sfida globale. E drejt. Mariana, që mesazhi ke për shqiptarët e Amerikës që duan të investojnë në zonat rurale? Besoj u bë disa ditë që ti je në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ke takuar mjaftueshëm biznesmen të suksesshëm shqiptar këtu në Amerikë. Çfarë mesazhi ke për ata që duan të rikthehen të bëjnë investime ose çfarë do të thoje ti që t'ju mbushje mendjen të iknin dhe të bënin investime në zonat rurale? Kjo është hera dytë që unë jam në Amerikë, jam kanë edhe para 2 vitesh në New York dhe në Michigan, ndërsa kësaj here kjo është dita e 17, e kam nisë në Washington, në Arizona, në Florida edhe tash në Michigan. Jam e mrekullume dhe e befasume pozitivisht për njerëzit dhe shqiptarët të tana trevave që kam taku dhe du me taku sa ma shumë, sepse shqiptarët e këtyne anëve kanë pas fatin për edhe hallin njëkohësisht që të largohen shumë heret dhe kanë pas mundësin që të hapin horizonte me kohë që na hala sot po munohena për me i qelë. Dhe unë i vlerësoj shumë dhe e ndjej që dhe e shoh shumë qartë si një dëshirë shumë të madhe të kthimit. Emigrantat pa dyshim besoj në masë në tanë botën, emigrantat shqiptar janë me kryt mrapa drejt venit të vetë dhe kjo është masë natyrale. Shqipënia ka një potencial të jashtëzakonshëm dhe ku ma mirë se na bitë vetë me investu në atë zonë dhe me vlerësu bitë të gjitha. Është besoj koha ma mirë e mundshme të pas parasysh se sot tanë bota i ka sytë mbi Shqipëni, mbi perlat natyrore, historike edhe kulturore dhe unë besoj shumë tek investimi i qëndrueshëm, tek zhvillimi i qëndrueshëm në zonat rurale, në turizëm, por krah për krah turizmit duhet shkojë dhe blegtoria dhe bujqësia, sepse janë tre sektor të lidhur shumë ngushtë me njëri tjetrin që nuk mund të vazhdojnë gjatë turizmi pa pas një bujqësi të fortë dhe një blegtori të fortë po ashtu. Kështu që kjo le të shërbejnë edhe si një ftesë për shqiptarët e Amerikës që t'ja japin një mundësi të venit vetë, t'ja japin një mundësi sepse ka shumë nevojë, sidomos për ata njerëz që e ndjejnë atë vend, që e dojnë realisht edhe e njohin në të njëjtën kohë. Unë besoj shumë tek potenciali që ka Shqipënia, ka mangësi pa tjetër, nuk them se nuk ka dhe vështirësitë e veta, Por besoj që ka potencialin dhe tana mundësit për me kanë shumë mirë bashkë me nimen dhe kontributin e migrantëve që nuk e kanë kursy kurrë ndaj vendit tonë. Në vazhdën e asaj që the, a mendon se diaspora ruan një rol të madh, a duhet të jetë një rol akoma më i madh në këtë zhvillim në Shqipëri? Dhe në bazë të kësaj, a mendon se duhet të ketë një urë bashkëpunimi mes diasporës dhe zonave të Dukagjinit konkretisht ose të gjithë rajonit të Shkodrës? Diaspora është ambasadorja më e mirë që vendi jonë ka nëpër botë dhe na ka ngrit emnin shumë nalt prej njerëzve shumë të arritën dhe shumë të suksesshëm që ka nxjerr mas kalvareve të jashtëzakonshme që kanë kalu emigrantat tonë nëpër botë prej dekadash. Dhe besoj që janë faktor shumë i fuqishëm që kontribojnë dhe do t'jenë edhe shkas që Shqipnia ka vazhdu dhe do të bëhet edhe më tej pikë referimi dhe faktor stabiliteti i sigurisë, po paqes, po edhe përtej kësaj në tanë Ballkanin Perëndimor edhe jo vetëm. Dhe lidhja është e drejtë për drejtë sepse janë bitat i veni, flas për krejt malësit, s'mund t'i ndaj krejt Shkodrën, jo vetëm për Dukagjinin dhe pa dyshim që ato zona munden me pas një të ardhme edhe shumë, shumë, shumë më të mirë me kontributin e diasporës. Mendoj që duhet një kontribut shumë më i madh politik nga institucionet shqiptare për me pas një lidhje më të fortë me diasporën. Nuk mjafton prezidenca e shtetit shqiptar vetëm në ose politikanëve ma mirë ta them, vetëm në fushatë elektorale apo në kohë zgjedhjesh, duhet prezencë e vazhdueshme për me kuptu ma mirë hallet, nuk besoj nevojat. Se, po, nevojat, por edhe dëshirat ma shumë se sa hallet që ka ky komunitet për më bë një urë lidhëse e suksesshme midis vendit edhe një komunitetit tonë këto. Në vazhdën e asaj që ti nise të thoja tani që të gjithë shqiptarët, të gjithë diaspora këtu, komuniteti shqiptare ka kokën pas. Ne jemi bashkëpunues me Shqipërinë kur flasim për votimet, kur kërkojmë ndryshimet. Sa është e mundur që ju personalisht, Mariana, të ngrini zërin për ta bërë këtë gjë të mundur dhe më të fortë, që zëri ynë me anë të votës të dëgjohet, të pranohen ndryshimet dhe të kemi mundësinë e komunikimeve, sepse siç e përmend edhe ti, diaspora këtu ruan një rol shumë të madh për Shqipërinë. Lidhjet tona pa diskutim që duhet jenë më të forta dhe më të mëdha. Por a do jesh ti në një nga pikat e tua, do jetë edhe kjo që ndryshime që ne duam, të na dëgjohet zëri më shumë, duke nisur që nga votimet, sepse këtu krijohet një rrëmuj dhe mos interesim në thonjë dhe gjithmonë nga politika shqiptare për të na dëgjuar dhe për ta dërguar deri në fund atë mendimin që na morën një ditë. Mos të ngelet vetëm te votimet, mos të ngelet vetëm te vota që na kërkojnë, por të vazhdojmë më tej edhe me kërkesat që gjithë komuniteti ka për ta bërë Shqipërinë më të bukur dhe më të mirë. Jam shumë dakord me atë që the. Vetë prezenca jeme këtu sot, këto ditë, besoj që tregon qasjen që unë kam ndaj diasporës. Nuk jam me një program politik, është një vizitë njerëzore dhe miqësore, duke se kam shumë miq, shumë të njohun dhe e njoh mirë potencialin njerëzor pikësëpari dhe kulturor të diasporës për të tjerave dhe mendoj që duhen forcu sa ma shumë lidhjet. Unë do vi prap, do vi vazhdimisht, se që thash nuk është hera parë dhe absolutisht nuk do t'jetë e fundit as për këtë vit, dhe për mu, unë kam një lidhje shumë të fort me shqiptarët kudo që janë, të tana trevave, dhe kur vi mundohem t'i takoj prej tana qarqeve, pra që këtë do të thotë që nuk është një interes politik, se unë dalë për te qarkut tem Shkodrës, sepse du me i njoft, edhe du me i kuptu dhe du që t'jena sa ma të afërt me njani tjetrin. Edhe ju këtu, por edhe me ne që jena në Shqipënia, që ma tepër ne që jena në pjesë e politikës tashma, se është shumë e nevojshme që pikësëpari me kenë një lidhje njerëzore, dhe mandej me vu në punë potencialin e përbashkët që me sjell të mira publike për vendin. Mariana, ku e shikon veten në 10 vitet e ardhshme? Duke parë të gjitha ëndrrat, dëshirat dhe nismën që ti ke marrë? E shoh pjesë të politikës. Dhe e shoh me shumë punë të realizume, por edhe punë dhe plane të tjera për tanë Shqipnin, për tej qarkut tem. Alt TV USA ka qenë dhe do jetë gjithmonë mbështetëse e të gjithë të rinjve që duan të bëjnë ndryshimet, qoftë në jetën politike, qoftë në drejtimin e turizmit dhe në çdo drejtim tjetër. Do jetë gjithmonë përkrahëse dhe do ketë gjithmonë derën hapur për çdo dëshirë dhe ëndërr të tyre që duan ta shpalojnë dhe duan më pas të kenë ndihmën dhe suportin e komunitetit. Mua më vjen shumë mirë që kishim një bisedë sot. Mariana, përmenda në fillim emrin në Malsore, por si do doje të kujtohet emri në gjithë të histori? Ka i herë ku më pysë në me thirrë Neo Malsora, po deputetja thë më thirrë Neo Malsore, se atë e kam ma për zemër. Unë, tipari besoj kryesor i karakterit tem është guximi dhe du të mahem men për guximtare dhe për një vajzë që ka lanë gjurmë për mirë në komunitetin e vet, në vendin e vet dhe në krejt historinë e Shqipërisë. Kjo është ambicia jeme dhe dëshira jeme. Çfarë të jep më shumë forcë, Mariana? Është politika apo natyra në këtë moment? Duke qenë se tashmë po përjeton edhe politikën dhe natyrën që ti e ke pasur të përfshirë deri para ca kohësh. Nuk jam ba la politikane karriera dhe nuk është politika forca jeme. Besoj se pak kush e ka forcën tek politika, sepse politika ta shtirë energjinë, ma shumë se sa ta jep, po forcën tem edhe frymëzimin tem më të madh e gjej tek natyra, tek zona jonë, tek njerëzit dhe aq më tepër tek madhështia e njerëzve të thjeshtë të atij vendi. Më vjen shumë mirë dhe shpresoj që Shqipëria të jetë e hapur gjithmonë për investime të huaja, që Shqipëria të bëhet më e bukur dhe ta njohë e gjithë bota tashmë, me gjitha bukuritë natyrore që i ka falur Zoti dhe me kulturën dhe trashëgimimin që e mbajmë dita ditës. Mariana, unë të falenderoj shumë për bisedën e këndshme që kishim sot së bashku. Shpresoj që zërat e të rinjve të jenë gjithmonë në të njëjtën motiv siç ishte i joti, plot me ëndra dhe dëshira për të ndryshuar vendin tonë dhe për ta bërë sa më të afrueshëm dhe sa më të pranueshëm për të gjithë ne, në mënyrë që të gjithë të kemi mundësinë të kthehemi në rrënjët tona. Të falenderoj shumë, Mariana. Falenderoj shumë për kohën edhe për hapësinën që ma dhatë për të dytën herë, edhe si neomalsore, por tashmë edhe si deputete. Shqipnia është një vend i mrekullueshëm dhe për këtë nuk ka nevojë për diskutim, si thush, unë uroj që bashkë me kolegët e mi të krijojmë politika që e japin hapësinën dhe aksesin për sa ma shumë shqiptarë që me u kthy dhe me pas hapësinat për me zhvillu investimet dhe andrat e tyne në atë dhe, se besoj se andrat nuk janë askund si tek vendi jot dhe si që thash edhe ma përpara që e ardhmja është te rraja dhe këtu besoj shumë. Faleminderit. Faleminderit, Mariana. Të dashur shikues të Alb TV USA, ndoqët bisedën me deputeten e qarkut të Shkodrës, Mariana Koçeku. Me kënaqësi ndiqeni në kanalet e Alb TV USA dhe gjithashtu në rrjetet tona sociale për të parë biseda të tjera dhe për të njohur më shumë politikën shqiptare dhe jo vetëm këtu në diasporë, vazhdoni të ndiqni programacionin e Alb TV USA.